financimi ndërtimit të linjes kryesore Hekurudor, e cila na lidh në të dy drejtimet me Bashkimin Evropian, do të realizohet në shtetin e Bashkimit Evropian, Bezhet dhe Bankës Investive Evropiane. Studimi bërë me mbështetjen e Konizës Investive të Ballkanit Perëndimor ka përcaktuar kostën e financimit të tërë linjes në vlerë 395.5 milion euro, i cili do të realizohet në tri faza. Faza parë e projektit, e cila pritet filloj ndërtimi, si dje përshkon 64 kilometra nga Honi e Lezit dhe në Fush Kosovë. Bashkimi Evropian do të financoj 38.5 milion me donacion. Janë ndim dhe përkraje financiare për projektet në Kosovë, për poplin e Kosovës, mjetë e pak këthe. Bezhet dhe Banka Investive Evropiane me ka 19.2 milion euro. Për fazën e dytë, e cila përshkon linjen nga Fush Kosova dhe në Mitrovicë, me gjatësi për 35 km, nga BE-ja janë darë mjetën e vlerë për 17.2 milion euro për punë fizike dhe për këtë do të nëshkujmë marveshje besoj në mujtë në vjetë. And it's about the railway line from Pristina south. It's part of the broader connectivity agenda of the Western Balkans. It's essential for citizens in Kosovo. It is essential for citizens in Western Balkans, but it's essential for citizens in the EU as well. It will, once it is in place, provide for better connections, better prospects for business, and better possibilities for people-to-people contacts. We will have the whole reconstruction and rehabilitation of the Orient-East-Med rail corridor, which will lead to a connection Kosovo, Bulgaria, Greece, but all the way up through the rest of Europe as well. It is the first foreign investment grant of transport projects financed by EBRD in the country and will be followed by the signing of other grant agreements. It is also our first EU grant in Kosovo under the Berlin process, as mentioned, and we find this very important. Para 4 vitesh, u dakorduam që të punojmë së bashku në përmirësimin e linjave rrugore dhe hekurrugore, në mënyrë që të bëjmë biznese, të afrojmë bizneset më afër qytetarëve, por edhe qytetarët e Ballkanit të afrojmë më afër atyre të Bashkimit Evropian. Sot jam shumë e gëzuar që ato çfarë kemi diskutuar si ide para 4 vitesh po bën realitet. Rehabilitimi i linjës 10 hekurrugore është projekt i rëndësishëm strategjike për ekonominë dhe qytetarin e Kosovës. Linja 10 është pjesë e korridoreve më të rëndësishme hekurrugore evropiane që e lidh Ballkanin me vendet e Bashkimit Evropian.